E në kuadër të bisedës me Mysafirin e parë në studio do të flasim për një temë e cila duhet jetë shumë e rëndësishme dhe me sigurisë edhe vëmendja juaj nuk do të mungojë në këtë pikë. Do të flasim për obezitetin. Është diskutuar disa herë për dëmët që i shkakton mbi pesha, më pastaj edhe obeziteti në trupin e njeriut dhe në shëndetin e njeriut në përgjithësi, por se do të specifikohemi tek shëndeti riprodhues. Kështu që e di se është bërë një studim disa vjeçar në këtë pikë dhe kam fatin që të kem në studio një doktor i cili do të na jap disa këshilla shumë të rëndësishme dhe informacione shumë të rëndësishme sa i përket pra ndikimit të obezitetit në shëndetin riprodhues. Me mua në studio është doktor Albert Lila, ginekolog. Përshëndetje doktor. Mirë se na keni ardhur. Faleminderit për ftesën. E thash pra që është bërë një studim, megjithatë ndoshta obezitetin e kemi trajtuar edhe në studio televizive në aspektet e tjera, por në aspektin e shëndetit riprodhues është diçka, le të themi si një lloj risia ose diçka që nuk është folur edhe shumë dhe prandaj është një temë shumë e rëndësishme. Mund të na thoni pak a shumë si mund ta dimë nëse jemi në suaza të normales, nëse mund të them sa i përket peshës, më pastaj mbi pesha dhe obeziteti, si bëhet ky dallim? Kush kufire? Ju falenderoj për ftesën, së dyti më lejoni që sot me këtë rastin e 8 marsit dhe 7 marsit të uroj këtë festë të gjitha nonave, grave, motrave dhe shoqeve, kolegeve të mia me dëshirat më të mira për suksese, për jetë gjatë dhe lumturi në jetë. Faleminderit. Obeziteti është fakt si smundje, do thotë si fenomen fillon studiohet shumë vonë, i neglizhuar për një kohë të gjatë dhe posaçërisht duke mos gjetur ndonjë lidhje të sigurt shkencore, mjekësore mes obezitetit dhe shëndetit riprodhues. Duke studiu problemet që shfaqeshin me pacienta, domethënë gjatë prej kohës së adoleshencës, po edhe në periudhën fertile, edhe në periudhën e menopauzës, u pa që obeziteti ka një ndikim dhe lidhshmëri shumë të fortë me shëndetin riprodhues. Në Kosovë tek ne ka shumë pak shënime, pothuaj fare. Janë bërë disa studime në kohën e fundit. Në fakt, studimi i parë ka qenë për të matë prevalencën. Sa është përqindja e popullatës me mbi peshë dhe obezitet. Dhe pastaj në kuadër të këtij studimi ka ardhur studimi i ekipit tonë, që ka të bëjë me matjen e ndikimit ose të impaktit të obezitetit në shëndetin riprodhues. Fokusi i studimit ka qenë në dimensionin shumë të ngushtë rezerves ovariale, sa e dëmton obeziteti potencialin e një femne që të jetë afër për riprodhim. Por u pa që obeziteti domethënë nuk lën funksion pa prek të shëndetit riprodhues dhe ajo gjeneroi dhëna shumë interesante, duke pa që prevalenca e mbi peshës dhe obezitetit në Kosovë në tërësi të dyja bashkë rrin diku në 50 deri në 60%. Përdresa në Kosovë prevalenca e mbi peshës, po flasim me vlerat e matjes së indeksit të masës trupore, që është përmbi 25 kg për metër katror deri në 29.9, është diku 25-27%. Prevalenca e obezitetit me indeksin e masës trupore mbi 30 kg për metër katror shkon deri në 23%. Në krahasim me vendet e rajonit, për shembull Kosova me Shqipërinë, prevalenca e obezitetit në Kosovë është 3 herë më e madhe se në Shqipëri. Në krahasim me vendet e rajonit, azom Hungaria, Austri, Kroaci, prevalenca e mbi peshës është me vlera shumë më të ulta se në Kosovë, mirë për prevalenca e obezitetit është shumë më e madhe. Dhe kjo laramanie të dhanave në vendet e rajonit përfshi edhe vendin tonë, na lë me kuptu që obeziteti nuk është trajtuar ose nuk merret në konsiderat me rëndësinë që ka. S'është marrë seriozisht. Nuk është marrë dhe deri vonë një person që ka qenë ndoshta obez ose me mbi peshë kanë thënë është i shëndosh. Nuk ka ditë shakt. Ose na kemi thënë mashallah. Mashallah. Sa mirë po duket. Në fund është pa që me studimin ton u konfirmu që obeziteti prek funksionit të shëndetit riprodhues, prek që në moshën e hershme të adoleshencës duke pas domethënë një vajzë me mbi peshë ose obeze me çrregullim e ciklit menstrual, me cikël menstrual jo të rregullt, domethënë të rrallë, në sasi të vogël të menstruacioneve, me mungesa ose me ovulacionit apo anovulacionit, si e them në miksi, me çrregullime të ditëve të ciklit menstrual,
me mundësi të sindromës menstruale, dhe më thonë me dhimbje për gjatë menstruacioneve, dhe në momentet e para kur me aktin e vendosjes ose planifikimit një Tanzania, fillun problemet e para të infertilitetit. Trajtimi i infertilitetit rezultoi që në përqindje të madhe të këtyre pacientëve që kishin probleme me mbi peshë ose ishin obeza. Në ordinancat tona, në praktikën e përditshme si ginekolog, do thotë kemi shumë raste, incidenca përputhet me dhënat e studimit, do thotë ose ka mbi peshë ose është obeze, por kriteret ose shoqatat ndërkombëtare siç është ESHRE, në kuptojnë që nuk do më thonë që je e trashë dhe ke problem me infertilitet, por edhe kundërta nuk do më thonë që je infertile dhe ke problem me peshën trupore. Por mesin ose në kuadrat e përqindjes së faktorëve të rrezikut ose të faktorëve që marrin përgjegjësinë për dështimin në trajtimin e shtrepsisë ose infertilitetit, obeziteti zën një përqindje të madhe, gati 25 deri në 30%, shto këtu edhe ndryshimet policistike apo polifollikulare të vezorëve, që është një sindrom tjetër endokrine, që shpeshherë shkojnë bashkë me obezitetin, atëherë del që vërtet është problem. E kuptoj. Ne do të ju e fokusuat bisedën tek zhëndeti riprodhues i femrave. Megjithatë, ndoshta sot flitet më shumë, ndoshta këto probleme kanë ekzistuar, por nuk është se janë diskutuar shumë. Edhe infertiliteti mashkullor është i pranishëm. Mund të ketë në këtë pikë, do të thotë ndikim edhe obeziteti tek mashkulli? Pyetje shumë më vend, sepse këtë kohën, domethënë, në mentalitetin kosovar, po edhe të shoqërive të rajonit është që infertiliteti në rastet e tilla më shumë shikohet si fajt të femrës se sa të meshkujt, u pa që edhe është dokumentuar me evidencë mjekësore se përqindja gati e fajit është e njëjtë. Në kuadër të trajtimit të infertilitetit mashkullor, obeziteti zën pothuajse të njëjtën përqindje, të njëjtën vend edhe tek meshkujt. Dhe janë punimet e fundit, viteve të fundit, të cilat e dokumentojnë paralel që obeziteti dhe mbi pesha prekin edhe aftësinë riprodhuese të mashkullit, sidomos në përmirësimin ose dëmtimin e numrit dhe lëvizshmërisë të spermatozoidëve, dhe krahas terapive empirike të përvojës dhe atyre kauzale, që mund të jetë edhe me shkaqe tjera, sot punohet më të madhe dhe paralel që çifti të nështrohet terapive apo metoda ndryshme të humbjes së peshës. Dhe këtu ndoshta hyn ajo planifikimi familjar dhe të mirat që mund t'i ketë edhe analizat e përgjithshme që mund t'i bëjë çifti gjithsesi. Definitivisht që sot trajtimi i infertilitetit si të qifteve nuk është vetëm breng e ginekologut, po kërkon qasje multidisciplinare dhe përveç ginekologu, urologu, endokrinologu, po një dhanë e cila është inkurajuese në Kosovë është më të madhe në ofertën e shërbimeve mjekësore kvalitative në Kosovë, është gjetë vend edhe për dietologë, për një profil të veçantë profesionizme të cilët po japin një kontribut të veçantë, flasim për dietolog profesional të edukuar dhe të arsimuar, jo me qendra, me pseudo qendra për humbjen e peshës, po kur është humbja e peshës e kontrolluar dhe në nënvëzhgim dhe monitorim të parafort, duke ruajtur balancin gjithmonë materieve ushqyese për funksionim normal, domethënë, të organizmit. Infertiliteti në Kosovë ka gamë të gjerë të trajtimit, qoftë në sektorin privat apo në sektorin publik, dhe mund të them që nuk e ngjesim me shënimet e suksesit me tregues e mjekimit të infertilitetit me vendet e rajonit. Unë jam optimist që me kalimin e viteve, profesionistët kosovarë do të kenë mundësi që ta marrin seriozisht trajtimin e obezitetit, do të jetë pjesë e politikave vendimarrëse në kuadër të Ministrisë së Shëndetësisë, që të jetë edhe pjesë e prioriteti politikave shëndetësore i trajtimit të obezitetit qysh në moshat e hershme në adoleshencë, sa është mosha më kritike kur një ri ose një re fillon të kultivojë shprehje të këqija, qoftë me fast food, qoftë me ushqime, me pije të gazuara, me disbalans të energjisë, domethënë më shumë merr se sa që shpenzon. Dhe kjo është baza fillestare e fillimit, domethënë, të paraqitjes obezitetit. Dhe fokusi i shëndetësisë kosovare duhet të jetë
trajtimi qysh në moshat e hershme, do më thonë flas në adoleshencë, është fakt që në bo disa punime dhe prej kolegëve jam informu që janë shënime që vërtet flasin për një gjendje të keqe në teren, në popullat, do thotë kemë prevalencë të madhe të mbipeshës dhe të obezitetit në shkollat tona, në shkollat e mesme, në kolegjet tona, dhe ajo reflektohet me kalimin e viteve në shëndetin, në gjendje shëndetësore të përgjithshme, me mundësinë e paraqitjes smundjeve metabolike siç është diabeti, me mundësinë e incidencës lartë smundjeve kardiovaskulare që zënë shkaktarin më të madhin në Kosovë edhe sot të vdekshmërisë së popullatës, po edhe me prekjen ose me shfaqjen e shenjave të infertilitetit. Dhe unë mendoj që është momentum, është kohë e përshtatshme që duke njeh trendin e vendeve tjera të rajonit, Ministria e Shëndetësisë dhe vendimarrësit dhe planifikuesit e politikave shëndetësore, obezitetin ta vëmë në spikam, ta vëmë prioritet, dhe të jetë pjesë e politikës nacionale. Shumë vende nëpër botë, gjysmën e më të madhe të buxhetit e shpenzojnë në trajtimin e komplikacioneve të obezitetit. Nuk e kem luksin ose nuk e kem komoditetin që shëndetësia kosovare të merret me komplikacionet e obezitetit. Ne kemi mundësi, është më lirë, ka kosto më të ulët dhe mund të jetë më efektive nëse ndërhyjmë në parandalim. Sigurisht. Ndërkohë, doktor, në bazë të studimeve në cilin edhe ju keni qenë pjesa, mund të listohen ndoshta disa prej faktorëve që kanë ndikuar në këtë numër të konsiderueshëm të personave obez në vendin tonë, sepse e bët atë do të thotë krahasimin me Shqipërinë që jemi kaq afër mentalitet gati njëjtë, por menyja është ma e ndryshme dhe ma e boshme deti në Shqipëri, edhe pse po konsumohet edhe prej nesh. Faktorët janë të ndryshëm dhe thuhet që obeziteti është smundje kronike, multifaktoriale, shumë faktorëve, ka vend për të flasim për faktorin trashëgues gjenetik, se si krijohen mutacioni i gjeneve, të cilat disa prej gjeneve të cilat e kontrollojnë marrjen e ushqimit dhe ato të cilat e kontrollojnë ngopjen, domethënë, ose qendrat e ngopjes që do të stop ballers mo. Ka faktorët e ambientit, të cilat domethënë mundin me ndiku, por më shumti që mbetet punohet ose të parandalohet është kultivimi i shprehjeve të këqija, ose në fakt domethënë lufta kundër tyre, sidomos përdorimi i ushqimit shpejt, fast foodit dhe pijeve të gazuara, edhe mungesa aktivitetit fizik nëpër shkollat tona, edhe pse vrehet që obeziteti ose mbipesha ka filluar të bëhet problem. Edhe familjet, edhe prinцët janë të interesuar në çka, por domethënë unë shoh të gratë shtatzane që vijnë kur fillojnë të shtojnë peshë, mbi peshën në kuptimin që janë kriteret se sa është pesha e lejuar gjatë një shtatzanie, prej 12 deri në 15 kg të dëshirueshme për 10 muaj të shtatzanisë, kur fillon shfaqen elementet e para të krijimit të mbi peshës ose shtimit të tepruar të kilogrameve, në përgjigje pse po konsumon kaq shumë sheqerna, karbohidrate, yndyrra dhe produkte të miellit brumit, do të thotë më kanë thonë që duhesh me hongër për 2 vjet. Dhe kjo e tregon më së miri mentalitetin se nëna duke dashur t'i ofron fëmijësve të gjitha kushtet e mundshme për një zhvillim dhe trajtim i bën dëm vetit edhe bebit, sepse në momentin që beba lind me peshë kaq të madhe dhe edhe në lindje është predispozit që të ketë probleme metabolike. Unë po shpresoj që kjo do të ndryshojë, ndoshta me gjeneratat e reja Jam optimist edhe unë. Me vëdësimin sa i përket sëmundjeve, komplikacioneve që mund sjellë obeziteti, edhe studimet e tilla janë më të mirë së ardhura dhe kjo bisedë besoj se e ka zgjuar pak a shumë le të themi atë nevojën për të informuar në këtë pikë. Unë doktor ju falenderoj shumë që ishit pjesë e programit tonë. Faleminderit. Edhe unë shpresoj të takohemi prapë të flasim edhe për tema të tjera. Gjithsesi. Faleminderit. Ndërkohë do të jemi akoma